Përshëndetje të dashur miq të poezisë dhe të eseve të dritës. Sot jemi përsëri te kalorësit e dritës, pjesa e dytë. Miqtë e mi të vërtet në Shqipërinë londineze, si brenda dhe jashtë e vendit, kur filluan të me paksoshin gjithnjë e më shumë. Arsyen dhe mundohem të argumentoj me frikën dhe dyshimin dhe raporte që ka njerëzit me dritën. Dritëqimi është një dhunti krejtë veçantë që supozohet se zotat krijues e kanë fshehur dhe kanë ruajtur në mendje dhe në zemër për vete për t'ja dhënë njerëzve. Qysh në lashtësi, filozofët e ditur supozonin që të merrin qirin e kandil, ashtu si Diogjeni që të kërkonte të ngjashmit e tij qëllimisht, por ky sinonim beti një tentativë e gjithë njerëzimit në shekuj, një problem i shpirtit dhe i besimit. Biles edhe në mitologjinë tonë shqiptare kristiane thuhet edhe pas vdekjes i bap shpirti drit, dikujt pas vdekjes së trupit dhe mishit. Me sa duket kjo është një urim fetar obskurantist që e dinte se ky njeri në të gjallë ishte i paditur, i panënshtruar në rësirë dhe duhet të dinte atë që mbartësit e dritës, murgjit dhe pritrin i kishin dhenë qirin në kish të shite pakës fare, pakë shpirtin e ti të këndes qirin kishtar dhe të shduke në rësirë në vazhdushme shumë shëkullore si të të konë pa lexuar asë dhe një liber dhe pa shkëndije, dije për rëth, mjaftoj me aqë i vortmi banori botës, numratori i rëndom, pjesa tjetër mbeti vetë rëfimi, ganjëllom e erët, i ndryllur, i shtypur, dhe pas lodhje se stërmundimit, shkon të njeriu i bindur dhe plin të gjumë. Tjerat i din të zoti dhe prifti. Traltim e zbulon të gruja, që ndes të lampa femrore, dreqnije, ashtu si dy qarëprind që flenë në një jeste. Por pjellin pasar dhe si vetvetja në rësirë e të kohës bashkohore që mbolon të krejtë botën dhe kur një pjesë ndryqohej, pepas disa tjerë i vinin zjarin dhe dishtin dritën në shkrum e hi se ishin si ise që e fiknin me frymën e rësirës që kishin në zemër dhe në shpirtin e vogël, por mjaftushëm me të fut pishtrin në sy, me të shëruar dhe të apin e vetë bashkëngjitur se kërkon të pak më tepër të shite se hunda tjetrit, po se kërkon të hanën e yjet t'i veshtron të si paditur dhe hungrin të si hujk. Prometeo që voli zjarën e përëndis paleje pagoj shtrejtve primën e ti, duke lidhur pas një guri për kambe dhe ashtu vdic i berbuar nga dili, në kup të qilit dhe trupin e mishin ja hangën korbat, janë zorën sytë me dhunë kapshërore të e njësa la shpirt. Pas vdekës dhe kalimit në mshim, s'dihet asgja për ndryqimin hynor. A thuaj mjaftoj ati? Por, se në ratar shikimin, bashkë me mësimin, që për dritën duhet luftuar, dhe kjo sag, sa vet jeta, është kënduar nga teri prej librave të shenë, teksti Biblës dhe Kuranit dhe thënjët e Budës e vërtetojnë këtë kërkim të mundshëm. Gje dritën brena vetës, o njeri! Mirë po shembuj, në përhistori të njerëzimit janë plot, ku gjenit bitë më të mirë dhe më të ditur e martrimat të përzgjellurit e Zotit e të Perëndive si pas shekujve dhe kombeve dhe gjuhëve të ngatruara e kërkuan dhe gjetën dritën e tyre dhe në adhuruan dijen dhe librin e shkruar të fjalës e lirë dhe të artit të bukur. Këta kërkues dhe krijues brillant si Galileo apo Giordano Bruni u dogjën biturën e druve se guxuan e sakrifikuan kur treguan me gisht ja atje ku ka dhe është drita. Ja kështu është devizja. O
Ja ku janë dhe obskurantistët, gjelatët dhe spionet, e unukët dhe skrebrit e bindur, ja dhe zëtrusit e dritës, kalorsjakët e kryzatave që mbronin apo shpërndanin idealet e tyre në përmjet forcës e dhunës, prejës e kokave, me anë të shpatës. Dhe drita së vërtetës libri shenjt i shkruar, mendimi i lartë, i kulturuar, i epërm, gjithnjë ka triumfuar, kur ka pa se autori shkrimin dhe libri dritën i botimit dhe drejta autorit është shpërblimi zotave, krijus dhe i perandërisë sot, krijus dhe autorit, trim e guximtar që e poton, me gjithë se mund të përpallet me luft, me kundërshtar dhe me miq, prigacak dhe ziliqar. Prandaj, unë sot po kërkoj miq të shpirtit dhe të zemrës, të besës dhe luftetartës e vërtetës, jashtë sferës së gjuhës shqipe edhe në gjuhë të tjera. Arsyeja është e thjeshtë, se gjuha jonë mbijetoi deri vonë, ekziston sot e kësaj dite si grusht gërmallash drite, si gojdhan homerike, dhe ashtu si thonë poetët tanë kombëtar me qirinë e shpatë në dorën, ashtu si të fliste Naimi dhe Pishta që i kënduan dritës duke mbledhur plagësat epike dhe lirike, rilindase dhe i botuan në libre. Librat Qiriu i Naimit dhe Lahuta e që shpishtës triumfuan dhe ju ofron bive të Shqipës të shihnin Zotin dhe njëri tjetrin, të shohin shpirtin e tyre dhe të vërtetën e pastër të kulluar që fati, pushtuesi, dhuna dhe varfëria i kishte zhytë në terë. Për shekuj në mes të Europës që dielli linte për ne në perëndim, dhe prandaj këtu është erët aq shpejt sa që gjumi letargjik dhe vllabrasja e kishte kthyr shqiptarët ashtu si dinte dhe donte armiku. Ne qorra dhe prasës të njerëzve të dritës, deri kretë vonë para 30 vitesh, kur bareshin e pushkatoshin trimat e pjave, si guxuan të etiketimin, të etiketonin djajt e ferit e të terit të shqiptarve, por kësaj rale, u mbush prej rale të shqiptarve, jo si ma parë, si pasha e vezirë shëbëtor, ta shishin me keq, inkuizitor të pashpirt, dhe pas vdekjes e pan dritën e botimit. Kalorësit e dritës gjithë një janë bashkuar dhe kanë gjithë njëri tjetrin, edhe jashtë vetës, gjuhës dhe vetë kombit e kontinentit. E pra, mishtemi, shqiptar, londinez, të prerë në mes, jeni viktima të sakatuar, me pishtu, të traltuar, dhe të vetë poshtruar sa herë keni spunuar njëri tjetrin dhe keni fikur një yjë. Dritëqus në qilin tuaj, duke jo erë syt nga inati, se në terë thunë intriga dhe jo mendime dritë të lira, të pastra, të vërteta në mrezët e harta djedhore. Unë, pasi e filova këtë se, sot në mëngjes në ora 8 paradite, që të kemë gjithë dritën e dilit mbi e drejtë tokës të vendosa të tërgoj të vërtetën e botës të më ndryqoj mua, si dorzanë, dhe t'ja tregoj mendimet e mia kalorsjake njërzimit të interesuar që dom me pa vetë të vërtetën, si pas don Leonardo skuptohet se ka dhe të vërtetat e tjera, si qëtoshte Herodoti, baba i historis, atë që di vetë, atë që ton të tjerët, dhe atë të hamensuar që besoj se është të vërtetën. Ja lexuesit e librit, ata që do të vendosin për adhurimin, djekjen apo fikjen e dritës vet, ashtu si kur në dhomat i gjumit nga darka, në qose darka është e bukur, historia dhe jeta është ndriquar, dashnia dhuruar e prekur e shijuar, si shtoshte dhe shën të majnë, por me knasi e fik dhampën tënde dhe flen i lumtur, i qetë, i praruar, i ndeshë me vetën dhe familjen, miqët e shokët e besuar, ti flen i plotësuar në dritën e Perëndis, i mbrojtur nga Zotët e mirëbesimit, dhe të tashnis në krahët e lumit qelor, bire apër dritës dhe pran yllit të mëngjesit, që kur të hapësh syt apo hap dritaren të nesëmën, ashtu të shfaqet një libër të thurë e thanë bukur, të pret një ditë e re dhe të përshëndet një dritë rrezatuese, falë zotave krijues, autorve dhe kalorësit të dritës
që japin mundësi librin e tyre. Lexues të dashur, mos keni frikë nga botimi i një libri. Se kur e shet dritën e botimit, ai bën lidhjen e dritës tuaj të dallon kalorësit e dritës të mirë, të trimat e vërtet, të fjalës së lirë që terri dhe nata, dreqi dhe i biri, zgjat shpesh herë t'ja fikë dritën tuaj. Dhe ashtu si Diogjeni, bani gjithmonë një qiri rezerv dhe një libër të mirë kureshtar në momentin që ju fton të shikoni ma shumë dhe ju hapen sytë, vazhdoni në kërkim të ngjyrave notave të dritës, në toni të pëtëroni të ashuroni, po mos haroni se kur t'ju mbyllën sytë një ditë, do t'jetë vonë që se pat botën, horizontin, qiedin dhe vetën tuaj dhe dashnin ashtu si dhe ju do të dëshironin. Dhe këtu vjen përfundimi pjesës e dytë me një. Për ju kalorësit e terit, spionëve të shumë dhe ciliqarë, shihni të lajmëroni gjelatet e fjalës e lirë dhe gabimet ortografike, do të gjeni sipas qirit që e mbani ndezur ditë e natë, dhe kur pikni shpresat e shprirtat tuaj patkeq. End.